Jemi rikthyer sërish së bashku për të nisur një analizë rreth fushatës elektorale, çeljes zyrtarisht të fushatës Ilir Metës dhe Sali Berishës, të cilët zgjodhën në stadiumin me një kapacitet të jashtëzakonshëm, por që edhe ai më pas u bë pjesë shigjetimeve, diskutimeve. U përfol gjatë në media se ai stadium ishte bosh, pati nga ata të cilët ngritën pikpyetje që i pari Erion Velia, i cili tha: "Ku i gjeti 100.000 euro Sali Berisha që bëri dhe Ilir Meta që bëri një çelit fushatës të kësaj përmasash?" Të këtyre përmasave, ndërkohë nga ana tjetër pasoi edhe Ali Beja, i cili tha, foli për 200.000 euro, pastaj rriti shifrën. Sigurisht që modelet e fushatave janë pjesë e diskutimeve, ne do të kërkojmë bëjmë një analizë sot për të parë çfarë impakti kanë, këto deklarata janë vetëm për konsum, apo realisht mund t'i penalizojnë subjektet, kur nga ana tjetër kemi Ali Bejain, i cili ka marrë fondet nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, por i ka me pikatore kandidatët, po ashtu kemi makinerinë socialiste me të gjitha bashkitë në dispozicion, si pasë një vendimarje gabim të cilësuar dhe pranuar edhe nga vetë demokratët. Pra është një situatë të cilën ne do të analizojmë dhe do të shohim së bashku për atë se çfarë po sjell në ditët e para de jure, ose de facto ne e kemi ndjekur dhe tipike është tek fushata e Berishës dhe Metës, po them unë, ose tek koalicioni, ajo fushata e përmasave të mëdha edhe para datës zyrtare, grupeve të mëdha, sallat të mbushura plot për përçuar mesazhin, kandidatë që mbështeten pra në zonat e tyre, po gjithashtu edhe takime specifike që kanë ngritur pikërisht këto hije dyshimi për cilat përgjigjen Berisha vetë ka dhënë, kur ka thënë se shumë shpejt do të bëhen transparente. Megjithatë, do të jemi në studio me Ëngjull Musajin. Përshëndetje, mirëseerdhë. Mirëseu gjeta, faleminderit për pjesën. Ju që mbashkoheni. Kam Ilir Kalemajn, është e hënë sot, je gjithmonë prezent. Ka patur edhe zhvillime, në fakt, kjo fundjavë ka qenë intensive, ndryshe nga sa analizuam gjatë fundjavës. Ndërkohë kam dhe Albandacin, i cili do mbashkohet me Skype, do shta çështje minutash, apo e kam, duhet ma konfirmoni, çështje minutash është me Skype, janë çështje teknike. Do ta nisë për ju, zotë më thajmë. Si po e shohë në kuadrin të asaj që unë bëra një rezume, duke dashur të cilë disa elementë dhe që janë çështjet financave, ajo është e kryefjalë, po të hapër gjitha portalet, mediat sot janë pikërisht me këtë, ku i gjejnë paratë dhe çfarë tipi po bëjnë, pra çfarë tipi fushate po bëjnë Berisha me Metën. Është plotësisht e vërtetë që njerëzit janë të ndjeshëm tek kanë ekonomike. Nëse do dikë që në çfarëdo lloj raporti pune, shoqërore, interesi publik, do ta penalizosh ndërpriti paratë. Pra, edhe një punonjës, do të ndëshkosh, mos u merë t'i flasë që t'a kritikosh, prit ditë e punës, dhe do t'a shikosh se sa e rëndë është. Dhe sa vlerë ka paraja, e rëndë pra të që nuk e merë, dhe sa vlerë ka pra të që ka në dorë dhe dita përdori. Ky është një ranë, kur e thot këtë konkluzion qytetari, institucioni i cili ka të drejtë të kontrolloj paratë e taksapaguesve shqiptar ku vënë. Por të vetmi njerëz se cilët nuk duhet ta zënë në gojë çështjen e parave janë vetë politikanët. Janë abuzuesit më të mëdhenj të kësaj shoqërie, të fondeve publike dhe të gjithçka në këtë vend. Miliarda e miliarda euro qarkullojnë, 5 miliardë 6 miliardë buxheti, 5 miliardë fritet që diskutohet në rrethet tepër konfidenciale trafiku i drogës në Shqipëri. Pa llogaritur çfarë është bërë nga hashashë dhe nga tjerat. Miliardat të tjera qarkullojnë nga çështja e inceneratorëve. A dim gjëne se ku vënë këto para dhe ku janë përdorur këto para dhe me çfarë lloj efikasiteti janë përdorur? A janë hapur vende pune për qytetarët? A janë hapur fabrika, uzina? A janë punësuar njerëz që të mos largohen jashtë vendit dhe që ne të jemi një vend me një lloj stabiliteti të madh ekonomik, social, qytetar etj. Etj. Të gjitha na mungojnë. Unë do ta nisja nga një gjë tjetër. Do të thosha këto zgjedhje që janë, por kjo nuk i intereson politikanëve të cilës do kratë, të majtë apo të djathtë apo dhe të qendrës. Dhe që unë do ta quaja për kë janë këto zgjedhje. Janë për ne si qytetar apo janë për politikanët? Pra ne si qytetar votojmë për politikanët. Pra ne votojmë për ata që kanë hyrë në kuaj dhe ne çajmë hallin atyre e kalorësit që tundën këmbët. Sepse nuk kemi parë ndonjë politikan që të dalë thotë unë po lë mandatin e deputetit, të ministrit, të drejtorit, të kryetarit bashkisë, të ambasadorit dhe po ikë refugjat në Itali apo në Gjermani. Jo. Kanë ikur vetëm shqiptar, 800.000 shqiptar kanë ikur. Prandaj këto vota, këto zgjedhje janë zgjedhje të cilat do të vënë në provë dhe në test qytetarin shqiptar dhe votuesin shqiptar. Pra ne nuk duhet të votojmë për politikanë, ne duhet të votojmë për veten tonë. Ku e kemi ne interesin tonë? A na bëhet mirë?
A kemi mundësi punësimi, a kemi mundësi të ham, a kemi mundësi të shkollohemi, a kemi mundësi të vim në spitale dhe të trajtohemi si njerëz. Dimajmë shërbimet pa ju, para. Ju, zëvëse e bëndoni se kjo është që vetëm konsumit politik, nuk është shqetësim? Absolutisht, absolutisht që nuk ka lidhje fare me çështjen e zgjedhjeve, po përkundrazi, për të mbuluar të gjitha investimet e keq përdorura dhe për të mbuluar gjithçka të keqe që është bërë në këtë vend në këto 30 vite, fillojnë luajnë politikisht. Jo, unë mendoj që shqiptarët duhet të votojnë për veten. A është modeli pasaj socialist me këngë? Unë jam plotësisht dakord dhe e pëlqej që gjithçka të jetë sa më e këndshme, sa më e ëmbël, sa më qytetare, por nuk jam edhe me pjesën tjetër që të filloj një fushat në kraun tjetër që një kryetari i partije i vendosë të rritol. Pra, jam i kundër dhunës, jam pro raporteve të ëmbla, të kulturës, të dashurisë, të miqësisë, dhe letë jetë kjo fushat, filloj kështu dhe letë të mbaroj kështu. Do shta kam të tjera gjera basaj të pjesa e objektivave, se çfarë projektesh kam parashikuar, se çfarë premtimesh kam bërë dhe... Se kjo është interesante, po ja ta rizaurojmë të pjesët me... Kalemaj, nuk kemi enda të koferta, se na qoj dashje pa dashje, zëmësajt pikërish dhe të kjo pikë që ne e kemi kërkuar, e kemi ngritur, i kemi pyetur, e kemi analizuar, edhe me kandidatët dhe nuk i ka qeni munguar. Po dhe sot që ne po flasim për 100.000 euro për dora në stadium, apo për 200.000, thot edhe Alibeaj. Që është e pa precedent në këto 32 vite, që në një fushat lokale nuk ka filluar ende të prezentohet programi që kanë kandidatët në këtë fushat. Nuk e filluan nga elefanti me dhomë Erion Veliaj, sepse nuk kam dakorde me këtë që projektorët gjithë janë bi opozitën, i cili nuk ka prezentuar deri më sot që flasim, ka thënë para 8 viteve kur eri për të parë që do ketë zero betonizim, do ketë moratorium, nuk do ketë ndërtime të reja, kemi 8 milion metra katror, 7.2 milion metra katror, të dhënë nga i gjatë këture 8 viteve. Kemi ka premtuar 1 milion pem pyll orbital, tani pylli orbital që ne shohim është ai betonit dhe nuk shohim një pemë të vetme, për arsye të asaj pemës me 8 kameraman dhe 15 fotograf që natyrisht çelët dhe fushata e radhës. Ka premtuar tram elektrik, nuk e shohim sot e kësaj dite. Ishte një lloj si trami i premtuar më parë nga zoti Basha. Pra para se të shkojmë te fushata e radhës dhe te premtimet e radhës, çfarë ka realizuar deri më sot nga ato që ka premtuar? Vim te Belin Këlliçi, i cili ka prezentuar deri sot që ne flasim vetëm idenë e autobuzit falas. Si që thash, dhe kur kemi pasur për balë, naturisht, dhe për fajsus të kampit e ti, është e gabuar konceptualisht të premtosh diçka falas si një kandidat i djathtë. Ka premtuar në të kaluarën PD-ja dhe shkolla Menca Falas. Se me që përmënda autobuzin edhe në stadium autobuzu futë. Po, futë është pjesë retorikës, po unë jam konceptualisht, se kjo kërkon debat më vete, kundër idesë të premtimit të gjëra dhe falas, shëndetësia falas të zotë Rama, sot shëndetësia nuk është falas, nuk është asë e lirë, nuk është asë e përmisuar. Po më thua që të majhë përgjipar të shqipurit. E paras ka koncept falas. Nuk ka koncept falas kapitalizëm. Ai merr paratë taksapaguzve dhe thot unë do i rishpëndaj në këtë mënyrë, por nuk është eficiente sepse ose do të ofrosh shërbim publik, i cili sot nuk është publik, por është privat, pra ofrohet nga të tretën nga privatët, ose ti do përmisosh cilësinë e shërbimit i cili është nevoja parsore dhe primare në Tiranë, sesa të premtosh falas dhe në fund mos kemi as autobuza në orar, dhe mos kemi as cilësi. Por nuk dua të zgjatem me këtë pjesë pse ka premtuar, mendoj që është gabim i strategjisëve të tij politik, mendoj që nuk është e duhur që ti ta përqendrosh gjithë fushatën tënde elektorale në një pikë të vetme. Shpresojmë që këto ditë të dalin edhe pikë tjera, në fakt ai doli me 2-3 pika tjera po partikuluar, që ta do zgjidhet atë për problemin e nyjes së trafikut në Tiranë, me poshtë sheshit Skënderbeu, por pa prishur dhe parkimin natyrisht është gjithashtu i domosdoshëm. Premtojmë që të shohim nëse ky premtim është real, domethënë pra i realizueshëm, jo real, bindës në një farë mënyrë dhe disa premtime të tjera të cilat duhet të ishin të materializuara. Bim te kandidati Beku gjithashtu ka thënë që unë do shpalos 15 teza për Tiranën. Po i kishte bërë publike, i ka bërë publike, po, pra, i kishte disa të pashtjelluara, po si po pashtjelluara në ende shumë vonë, domethënë kemi më pak se një muaj kohë për ndar garën për Tiranën, nuk dim asgjë për kandidatin, kemi disa premtime në fakt nga kandidati Alin Qori, i cili thotë që unë do luftoj oligarkinë, jam kandidati zgjedhur nga njerëzit, normalisht nuk kam fije politike, për këtë arsye do godas
normalisht fiet që lidhin politikën, që lidhin krimin, që lidhin po. Kjo është kryeta bashkie, nuk është garë për fushat politike, kështu që nuk e shoh se si mund ta bëj kandidati Qori këtë gjë. Pra janë fushata më tepër populiste, më tepër të përqendruara te kandidatët. Pra Belin Kolliçi thotë më votoni mua sepse unë jam yll në ngjitje, kam shkollimin më të mirë, natyrisht kam në raport me kandidatin Veliaj, jam dikush që kam fituar çdo garë në jetën time, jam 36 vjeç sa ç'ishte Veliaj kur erdhi për të parë në pushtet. Veliaj thotë më votoni mua sepse unë kam bërë Tiranën konkurruese, unë kam bërë që Tirana të jetë kryeqyteti evropian i të rinjve, i sportit etj. Pra të gjithë po bëjmë biografinë e tyre. Beko thotë të njëjtën gjë, unë kam shkollim në Francë, në shkolla administrative, jam kandidatat që kanë qenë prefekt, vi me një karrierë politike 30 vjeçare, Alin Qori thotë votoni mua se unë jam si ju. Po kjo është retorik pastaj. Është retorik sepse këta janë kandidatët më të mirë, kush ka biografi më të mirë. Problemi është se këta nuk ballafaqojnë njëri tjetrin dhe ne duam të dëgjojmë programin. Dhe se si ky program përkthehet në të mira të prekshme për qytetarët. Pra po nuk marr një përgjigje të bën për shtypje ky pompoziteti i Qelis së Fushatës, së Berishës dhe të Metës, edhe shikon se kemi komentuar dhe më herët ka patur takime të mëdha edhe në rreth, ë, është strategjinë e Berishës se si bën këto fushata që shkon dhe mbështet vetë çdo kandidat cep në cep me atë energjinë e tij, por nuk po komentojmë këtë. Parat mbështetjen që ka. Shiko, kjo është strategji që kanë zgjedhur dyshja Berisha Meta, e cila përkthehet në një referendum politik. Pra në zgjedhje të mirëfillta politike, se sa zgjedhje lokale. Dhe përderisa janë zgjedhje të mirëfillta politike, si pas konceptit dhe strategjisë të tyre të fushatës, jo vetëm do dalin këta të parët, dhe do reklamojnë, dhe kandidatët duken si dekor rreth këtyre, po tezat që këta kanë hedhur po konsum publik, janë tezat e një fushate parlamentare. Tani kjo ka dy arsye që mund të analizohet. Mund të analizohet si një kundërpërgjigje ndaj Ramës, i cili gjithashtu po bën një fushat politike, i cili po premton ulje taksash, i cili po premton rritje të rrogave, premtimet janë. Ndërkohë të tjerë i thotë që bën ato fushatat minimaliste me zoti Berisha, zoti Meta, ndoshta janë përgjigjur strategjisë së zotit Rama. Pra premtime politike përkundrejt premtime politike, referendum politik përkundër sa mirë ka performuar qeveria, dhe po ashtu ulje taksash, po ashtu rritje rrogash, rritje pensionesh e tjera, të cilat realizohen dhe materializohen nga zgjedhje politike, parlamentare, jo nga zgjedhje, dhe natyrisht kanë marrë drejtimin vetë në të dyja raste. Unë do të mendoja që fillimi i fushatave elektorale dhe vendosja tyre në qendra të mbyllur, në stadiume, në qendra sportive, në ambientet të mbyllur, për mua është një gjë pozitive, sepse askush nuk ka më të drejtë që të na lodh e të na mërzis e të na stresoj duke bllokuar sheshe, rrugë, bulevarde, policë, gardhe, shpenzime policore, se cili aktivitetin e vetë, letë vetë a bëjnë ambjendet mbyllur, letë të shfaqi platformën që mendon, letë të marri, po ka kryur besimi, letë të marri dhe mandatimi kur të marrojnë zgjedhjet, dhe kjo është gjëja më sakt dhe ndoshta gjëja më propendimore, pasi ne jemi ende me mentalitetin lindor që gjërat i duan pompoze, pse jo dhe të azisë largët, kineze e kompani, dhe ruse që i duam sa më shumë njerëz, sa më shumë brauritë, sa më shumë artopolante, dhe në fundit, pikrisht këto zona janë zonat populiste më të varfra në glob. Nga ana tjetër, unë do të thosh edhe një gjë tjetër, ne sot jemi në mes simbolikës të së kaluarës dhe të tashmes. Prandaj, kjo lloj simbolike nuk është zgjedhur pa qëllim, qoftë edhe nga Partia Socialiste e cila e hodhi realisht si ide, dhe po shikojmë, e hapi fushatën e vet elektorale tek mbrapa sheshit Skënderbej, ku aty ishte një lulishe shumë e bukur, një nga lulishet më të bukura të viteve 70, por dhe një nga lulishet më të bukura të projektuara që në vitin 1939 nga inxhinieri Bosi italian. Është një nga parqet më të bukura të cilat figurojnë sot në botë, ajo lloj strategjie e platformës së sheshit Skënderbej. Ç'a u bë? Ku jemi? Ja tek jemi tani aty, u mblodhën, e bën si e bën lëmsha të sheshit na mbrapa dhe mbollin 61 pemë. Pse? Simbolizojmë ne thotë ai kryetarët e bashkisë. Po të ishin 300 kryetarë bashkie, ç'do bënim ne? Do mbyllim 300 pemë? Po shumë gjelbëri. Po pse kjo është? Po bukuria, po lezeti. Po ata njerëzit ku do ulen në stole, po fëmijët ku do luajnë. Po ato sheshet rreth e qarkut që qarkullonin dikur që uleshin njerëzit në zonat e Tiranës kanë mbjell pemë metalike. Po kjo është turpshme, prandaj them që nuk është as pak logjike dhe ne prandaj kur them që ne duhet votojmë për veten tonë, më nuk duhet na vi keq prasim as për Edi Ramën, as për Saliun, as për Lulin, as për Ilirin, as një tjetër. Ora s'duhet na vi fare. Ora duhet na vi për veten tonë, se po boçatisemi. Po, sepse po që nuk e kuptoj dot shqiptar. Që të mendojmë për veten tonë, duhet kemi kandidat bindës. Po kandidatët sepse ky është produkti jon. Sepse neve çfarë duhet bëjmë? Ne duhet o duhet bëjmë një rrugë, duhet ikim të gjithë jashtë. Dhe këtë kënet që ne e quajmë kënet, sepse ky është problemi i madh. Këtu kënet janë njerëzit të cilët kanë mendime ndryshme, këtu kënet është dhe media.
Neve jemi koshient para 4 ditësh në ditën e njëjtë në parlament, ku gjithë deputetët, gjysmë e tyre ignorant, mediokër, nga ata të korporatave, nga ata pa din, pa iman, pa vlera, se s'duhet të përdor fjalë të rënda sot, se është një ditë e shënuar dhe nuk e lejon etika, por vend tani diskutoj për çështjen e medjave dhe japin dhe mend se çfarë vije editoriale duhet mbajnë mediat, pse mediat kritikojnë X-in dhe Y-in ata, që në fund fundit ata kanë një tjetër detyrë emision të vënë atje, dhe jo të jenë servil të bindur të cili do kryetar partie, po të jenë njerëz serioz, njerëz me integritet. Atyre u mungon integriteti tërësisht, ata diskutoni për mediat, e kuptoni cili është problemi i madh. Dhe ne tani jemi para kësaj platforme që kemi, meqense kemi tabelën, një mbrapa, një përpara. Se po merrim me këtë mbrapa? Kujt do t'ja kërkojmë mbrapa? Me çfarë jemi? Jo mbrapa, mbrapa kujt? Mbrapa kujt? Është 100% sistemi lokal, pushteti lokal është i kësaj partie. Tani e kemi ata të tutë që kishe mbrapa, se me ata e kemi. Në qofë se e me ata, po 80% i ke përsërit i njëtet kryetar bashkije që ke bërë. 80, gjithë i ka më gjithë dy ndryshimës. 90, janë të gjithë përsëri ata, dhe kjo është e pafalshme, dhe nuk shkon, dhe nuk është dhe etika, është dhe thyese, nërsa nga ana tjetër, do të marim dhe pjesën e së djathës, opozitës, të cilët edhe ata kanë problemet i jashtëzakonshme. Mbajmën në 2013 Rama erdhi kur erdhi pushtet, erdhi me të gjithë të llojet e partive dhe individëve dhe ne kemi thënë shpesh e shpesh herë që do bëj marrveshje dhe me djallin vetëm të vinë në pushtet. Ndërsa shoh tani një të djathtë të përçar brenda llojit vet, jo thjesht e grupi Alibejt dhe ndonjë tjetër, se nuk është momenti, e kam thënë herë tjetër. Për mua nëse do kishte gjë më të mirë përpara se të fillonin këto zgjedhje, por edhe zgjedhjet e përgjithshme ishte ta hapeshin dosjet e politikanëve, ta hapeshin që të shpëtonte vendi, por nuk i hap njerëj. I kanë bajtur sa në përsyrtare, sa hiqje sikur i kanë, hapni dosjet që shpëtoi Shqipëria. Problemi është që edhe vetë djatha ka probleme, ka grupime, ka ngërç, ka përplasje me njëri tjetrin. Unë e dua këtë, ti se do këtë dhe filloi. E kemi cilësuar me shumë grupime, kemi bërë një analizë. Kush është djatha e vërtet, brenda llojit, kush është qendra e vërtet dhe kush është e majta. Po, ndërkohë e kam në këtë moment Alban Dacin. Alban, të përshëndes. Përshëndetje. E ndjerë që ne bashkohesh dhe ti në këtë diskutim. Do më duhet ta kthej. Kërkoj pjesë për pjesën. Je i mirëpritur, pranuash për normale. O ideja është që mua do më duhet ta kthej edhe një herë bisedën për të marrë një koment tëndin tek hapja e fushatës që u bën në stadium, pati shumë polemika. Një stadium sa kushtoi, bosh, plot, çfarë donte tregonte si politolog, kush është modeli, çfarë na tregoi Berisha Mehmetën sipas teje? Po, nëse i kemi ndjekur me vëmendje në ngjarjet të stadiumit, aty duket qartë dhe një farë rivaliteti theksuar mes Berishës edhe Metës. Dhe komunikimi politik është një komunikim i cili pasqyrohet edhe nga gjeset më minimale, pra nëse një politikan vesh një kostum të saktuar ka një mesazh, nëse një politikan çfarë kostumi kishin veshur Alban? Çfarë peti si politolog? Jo, unë pash çfarë lexove në gjuhën e trupit, në veshjet, në sjelljet, në artikulim? Unë pash vrapin në prej një sportisti vërtet, zoti Ilir Meta, ku ngjiti shkallët. Edhe ishte një sinjal i qartë që kujt i përket leadershipi të ardhmes. E kuptova. Ishte një sinjal i qartë për zotin Berisha. Dhe përveç kësaj, jo mendoj që kishte edhe disa dallime të tjera, domethënë nuk mendoj që më duk shumë komod zoti Meta në stadium. Sepse prania e Berishës i eklipson të tjerët, është një fakt i kryer kjo tashmë, domethënë. E para. Mendon se është e kaluar mes të dyve? Apo? Jo, nuk të kalot asnjëherë, nuk të kalon gjëra politike. Thjesht ka marrëveshje që ju intereson për një periudhë caktuar dhe gjithmonë marrëveshjet politike nuk janë të përjetshme, janë të pranishme para shkollës sa funksionojnë. Pra nuk po duk shumë komod, nuk duk sikur Meta ishte i ftuar në dasmën e Partisë Demokratike, edhe pse logoja e koalicionit Lajisë së Ilir Metës, pra në kuptimin figurativ të fjalës. Janë dy lider shumë fort, kjo pa dyshim, janë dy lider që vazhdojnë tjenë determinus në politikën shqiptare. Berisha ka një problem me natyrën e ti, pra cilën e njihet, a është një lider, kam thënë dhe disa herë tia i prodhuar nga sheshet, e nuk mund të jetoj pa sheshet dhe pa manifestimet masive, por kishte dhe gabimet tjera të natyrës të komunikimit politik, nuk do të ishte lëndi fundit zoti Berisha për të bajtur fjalimin,
sepse tashmë qytetarët janë të lodhur nga diskutimet e gjata, nga numri i madh i pjesëmarrës. Është model mitingu ai në fakt. U flet po ishte lideri, sepse Berisha i bie bëri që bëri monolog me vetveten në stadion pastaj në pjesën e dytë të fjalimit. S'kishte më asgjë më. Përveç kësaj prisje, ndonjë program real ose ndonjë premtim real, meqenëse ne jemi futur tek çështja duke parë ofertat tani. Oferta, kur dhe oferta janë tek programe, ajo se çfarë na bën e bindës për të votuar. Ka oferta në këtë lloj zgjedhje. Këto ka përballje me Sitanës për jetë vdekje, kush do të qëndrojnë politikë, domethënë këtu kemi përballjen e Metës Berishës kundër Ramës. Është hallimasi as zgjedhje vendore këto, e thon kështu është hallimasi. Edhe kjo vjet re, edhe nga mënyra se si e kanë konceptuar fushatën, ndoshta i vetmi kandidat që po përpiqet dhe ka hartuar një program është zoti Roland Beko, i cili për shkak të një mjenjë arsyeve ndodhet me një pozicion të vështirë në aspektin politik dhe fushat, por dinjitos si person, pa dyshim. Kjo të regon faktin që politika shqiptare është një politik që ka kriz leadershipi, faktin që kandidatët për zgjedhjet vendore nuk dalin mbi shefat e tyre, të regon që ka kriz leadershipi, ka mungesë demokracie të brendshme, ka mungesë besimi tek të rinj që duat. Se më ngacmoi ajo që the për kandidatin e Ali Beajt. Vërtet, Ali Beajt, po drejtohem ty fillimisht, se pastaj Ëngjëlli do jetë më jashtë. Vërtet mendon se ne komentuam pak më herët dhe tham që ishte përciptas, megjithatë me ndaj solli Albani në vëmendje. Çka un komentova në mënyrë jo partizane, se cili mund të komentojë shumica analizëve ndarë në mënyrë partizane, në fakt, kur komentoj për kandidatë. Po, logjika na çon tek platforma, prandaj tek Theva, nuk është tek Theva, tek zoti Beko si individ. Në fillim i qëndroi asaj që thash, asnjëri prej kandidatëve nuk ka paraqitur një platformë për qytetarët sot që flasim. Nesër, pas nesër, pas një javë. Pra, ti përfshin zotin Beko, që ta ka. Zoti Beko duhet ta paraqiste 3 muaj para të tjerëve, sepse ka këto disa avantazhe që ne dimë. Po ti thënë që do ishte aty një herë, sepse. Po pra. Domethënë zoti Beko, kushdo që ishte mend zotit Beko. Po, një i prodhuar një kandidat i prodhuar individualisht. Jo, jo, flasim për Partinë Demokratike Zyrtare. Kandidati Ali Beko. Si e ke parë? Unë mendoj që e qenë se solli Albani që është më serioz, no. Askush nuk po merret me çështjet konkrete që të marri fundja kamrat e gjithë televizioneve, po kamrat jashtë ngarkesave politike dhe emocionale, dhe ti marri gjithë rrugët e vendit, plasë se cili deputet, Tirana më vete, Durrësin vete, themi, ja ku është qyteti jonë, ja si e kemi pasur, ja çfarë është bërë. Këtu ka qenë lulishte, kjo lulishte është shkatëruar se x oligark, apo x interesaxhi i pushtetit, politikan, i majtë, apo i djatë, këtu ka bërë një kull, këtu ka bërë ka krijuar një objekt të rëndësishëm, këtu ka përfituar dhe qytetarët që ishin këtu, as nuk e shpënsuar, u erëzën dhe teritori, u erëzën dhe sipërfaqja dhe janë larguar. Këtë duhet e këshim bërë. Këtë duhet votojnë dhe çfarë duhet bëjnë, çfarë duhet i kërkojnë qytetarëve? A është bërë rruga? A ju ka ardhur ujë te shtëpia? A ju vjen dritat normale? A e keni lulishtën normale? A e keni çerdhen afër sipas zonës që ke? A e keni shkollën? A keni me një turmë? A ke ku parkon shtëpi? Po edhe në rrugë. Nuk ke të drejtën ti që të fillosh të bësh çdo cep të rrugës vetëm me pagesë. Ku e gjen? Ku e gjen? Mos po jap shembujt e tash të quajtur bot e nivelit super të lartë social siç ishte Australia ku isha. S'kishte parkim me lek. Në të gjithë qytetet pa lek, të gjitha pa preshtim. Po edhe në Spanjë. Nuk ka, i ke vetëm tek tuk, mund të kesh në 5 kilometra rrugë, mund të kesh vetëm një ose dy parkime, të cilat kanë nga 5 vende me pagesë, deri në 7, të tjerat pa pagesë. E bën dot këtë, po ç'është kjo që i ke zënë gjithë Tiranë, bllokuar Tiranën, bllokot Durrësin, bllokot gjitha drejtë e mori. Jo bicikleta, jo makinat këtu se jon, jo futin për parkime, tani nuk janë në shërbim të oligarkëve. Këtë duhet bëjnë kandidatë për kryetar bashkie dhe këtë duhet i kërkojnë. Ora edhe ti kërkojnë dhe falje, edhe kemi gabuar thon, se nuk është turp. Këtu e keqja te ne është se këtu kanë turp të kërkojnë falje. Nuk është turp, është fizikrit të kërkosh falje. Kështu që këta nuk e kërkojnë falje. Dhe problemi tjetër është që do t'i thonë çfarë do bëhet me këtë vend me shpopullimin. Jemi mes dy vendeve, jemi mes dy epokave. Jemi një epokë perëndimore dhe një epokë të modelit shqiptar. Epoka perëndimore është që ne jemi me një sistem centrifugal që vetëm merr frye dhe përzën jashtë vendit. Kemi edhe një epokë perëndimore e cila është kthyer në një pomp, merr gjithë intelektualët, njerëzit e mençur, gjithë rininë po i merr për vete. Ku Gjermania dhe Anglia janë në krye të kësaj epoke perëndimore dhe po na merr gjithë trurin. Atë çfarë do bëhet? Unë mendoj që meqense ky popull
e ka çik të vështirë të kthej sepse është dhe mentaliteti komunist i 50 vjetëve të me të cilët u edukuam, le të vazhdojnë në këtë sistem derisa ajo është të quajtura kënet me të cilën jo pa qëllim u thash pak më parë u konsiderua dikur media, ajo është të quajtur kënet, duhet që ne t'i rikthehemi me teorinë e drejtorua Gollit, kur dikur nano i thoshte që mediat janë këneta dhe i tha mediat mund të jenë këneta, tha, por të pak të nuk janë buftë kënete si qini juve. Kështu që në këta aspekt i bje që letë ikin të gjithë dhe letë ngellen të thajet këneta dhe të ngellen ato pak peshë që sipër për ta kuptuar. Ti s'flesh shkurt, po. Jo, që ta bëjmë desi debat, do me thënë. Ka dy element që të seku me drejt kolegu. E para është media dhe e dyta është kjo pjesë e migrimit dhe se si afekto se këto janë probleme reale të qytetarve. Për mediat unë natyrisht kam një këndvështim krejtësisht ndryshe. Mendoj që ne jemi shumë vetë kritik, po media çfarë ka për detyrë? Media ka për detyrë të sjellë fakte të verifikueshme përkundër fakteve alternative. Gjë që realisht media e bën këtu. Media është plurale, natyrisht ka media dhe pjesën e kënetës apo të moçali, po s'mund difuzim të gjithë në një thesë. Ka pjesën e analizës kritike dhe ka pjesën e gazetarisë investigative. Këto janë tre shtylla qendrore të medias që nuk mund të zvendësohen. Aq më pak nga shoqëria civile, aq më pak nga partitë politike, aq më pak nga liderët me podcast apo pa podcast në Shqipëri, jo sot, por edhe për 10 vjet apo 20 vjet të tashme, të rrim shtrëmë të flasin drejt. Së dyti, ne është e vërtet kjo që Gjermania për shembull i mungojnë në vit bile janë bërë sa statistika deri në 600.000 punonjës që po i mena Ballkan perëndimor, është shumë e vështirë por ne nuk kemi politika zhvillimore dhe këtu është përgjegjësia e fundit e krye politikanëve shqiptar dhe e dyta kemi ca pritshmëri që nuk janë shumë reale në fakt. Unë me mjekun tim gjerman, cili është një diplomat, pa disa ditësh po diskutonim lidhje me pritshmëritë e shqiptarëve që shkojnë në Gjermani dhe për që duan të emigrojnë. Dhe ai kishte një këndvështrim shumë interesant. Po e tha 60%, 70% e gjermanëve nuk kanë shtëpi tyre. Në Shqipëri një pjesë e mirë atyre që emigrojnë janë me 2 apo 3 shtëpi. Por mos thonë ata që janë me 30 shtëpi. Na pa kënaqë. Në Gjermani mesatar nuk pi një kafe, se një kafe në Gjermani është 5 euro. Dhe nëse ne pim kafe çdo ditë, jo 7 herë në ditë sa shtëpi shqiptarët, ne i bie ta lëmë rrogën me kafe. Vërtet marrin ato paga që marrin, por 40-50% është taks. Ndërkohë ka vetëm 100 ditë me diell, ndërkohë që këtu janë 265 ditë. Pra duhet të rrim shtrëmë të flasim drejt. Është taks, po atje ke një shkollim dhe një mjeksi që s'ke përpaguar. Këtë thotë gjermani, këtë thotë zviceriani, këtë ju lutem, flisni pak me të huajt. Jo vetëm të huajt që vinë në Shqipëri, por edhe me të huajt në ato vendet që janë. Të jeni të sigurt që për çdo problem që ka këtu ka 5 probleme të tjera që ka dhe atje, aq më pak për ata që vjen si emigrant të Brezit të dytë apo të Brezit të tretë, aq më tepër për ata që emigrojnë pa një profesion, aq më tepër për ata që marrin gomonën të çajnë detrat dhe natyrisht edhe të bien penge trafikantëve apo mandeti i kthejnë dhe të humbasin gjithë investimin e jetës. Problemi është pse i ikin ata si në një vend në luftë. Dhe pse ikin ata si një vend në luftë është përgjegjësia kryesore e politikës, e cila reflektohet vetë ato politika shëndetësore të munguara që ju sapo staksuat. Ato janë halli, shkollimi dhe mjekësia, dy bazat kryesore. Alban do të vitet e këtu po. Më lejo të shkoj pak me reklama, që ta respektoj këtë marrëveshje që kemi marketingun, janë shumë shkurt dhe jemi sërish së bashku. Mirë, jemi rikthyer së bashku me suar të suar edhe gjatë reklamave ka diskutime për sa i përket modelit, ofertës asaj se çfarë realisht po ndodh në Shqipëri dhe çfarë qasje duhet kanë kandidatët për të minimizuar ndoshta disa fenomene. Megjithatë, ka dhe një mungesë debateve të kandidatëve qoftë për Tiranën, qoftë edhe për bashkitë e tjera. Nuk e di nëse kjo vjen edhe si pasojë e mungesës së një programi real, mungesës së një oferte, apo është një lloj strategjie. Alban, me ty. Në vetë vetë, kjo fushatë elektorale ka disa rrisi që po pranojnë publikisht. Së pari po pranojnë publikisht të gjitha palët që ideologjia nuk ka asë lloj i rëndësie më për ta dhe rëndësishme për ta është majnë pushtetin. Kjo vlen edhe për djathat edhe për majtas. Pra nuk ka më, edhe pse ka pasu studime për përpashme që theksoni fakti që ndarja mes të djathës dhe të majtës është gjithmonë më e zbehur, tashmë në Shqipëri po pranohet de facto që nuk ka më asnjë rëndësi, rëndësia prioritare ka marrë pushtetit, si ata nuk kuptojnë si një mundësi për të larguar të keqen, për ta një gjë më e mirë apo për qëndruar ata që janë më të mirë, për të larguar, për penguar më sart, për më sart ata që janë më të këqij. Pra kjo është e para. E dyta ka një ndryshim koncepti në mënyrë se si e kanë menduar politikën dhe fushatën elektorale dhe për hip të vërtetës, pavarësisht qasjes së gabuar që ka gjetur Partia Socialiste që ka të bëjë me PEM-ët, Edi Rama ka bërë një revolucion shumë të rëndësishëm për sa i përket se si duhet të jenë fushatat elektorale. Ne dimë shumë mirë që fushatat elektorale në Shqipëri ishin një garë kush vendos më shumë flamuj në përshtylla, kush vendos shkrim e mbi mure, kush bën vargu më gjatë të makinave para se me hyrë me një qytet, ndërsa Edi Rama e ka dramatizuar fushatën elektorale duke e bërë që fushatë elektorale tjetë minimaliste
vetë dedikohet drejt për drejt në kontakte drejt për drejt me qytetarët duke u ikur mitingjeve të masës. Gjithë cilën partia demokratike ose koalicioni bashkë fitojmë nuk e ka mundur akoma një gjë të tillë. Pra këto ishin disa risi shumë të rëndësishme. Kjo ka ndodhur për faktin që shqiptarët janë gjithmonë më shumë të lodhur nga politika, gjithmonë më shumë mosbesues nga politika, gjithmonë më shumë duat largohen nga agresivitet. Kjo që thua Albani bjen që të reflektohet me një pjesëmarrje jo fort mirë, të kënaqshme pastaj në kutinë e votimit, në ditën e zgjedhjeve, nëse do të jetë kështu siç po thoni. Jo, nuk është më kështu. Pra, ka në kohë të fundit për kritikojnë zotin Berisha për faktin që Berisha din bëj mitingje, por nuk din fitoj. Pra, do të thotë. Jo, e la mitingun, ideja është tek oferta tani tek projektet, se dhe Berisha kandidatin edhe e ka vetëm autobus. Edhe pak gjë, domethënë që të bër publike se tani kështu i lirë, kështu po evidentojmë, nuk dua të bëj as ironi se kam respekt dhe për Këlliçin, po vetëm autobusin edhe atë ofertën falas kemi dhe këtë që tham, poshtë sheshit. Po. Tani ideja është të kthehemi për çfarë realisht ka nevojë ky vend, kush mund të jetë oferta? Ofertat politike, ti për të kuptuar se sa dëshirë kanë të dhënë shqiptarët për oferta, bëje një status, bëj një provë, bëj një status më shumë se 5 rjeshta në Facebook, pyeti gjithë shokët e tu ose miqtë që kemë Facebook, kush e ka lexuar deri në fund, dhe ti do të kuptosh që nga 500 persona që kemë, dyta të lexojnë deri në fund. Pra, nuk është më programi që e bën fituese një parti politike, por qasja dhe mënyra se si organizuar kjo parti politike. Partia Socialiste është një parti që ka struktura më shumë se sa efikase, mund të them. Pra që Partia Socialiste e gjurmon dhe atje ku nuk ka askush nuk e mendon. Dhe kemi deklaratat e gjiknurit i cili tha me një emision të drejtë për drejtë, tha unë jam e agjurnuar në çdo kohë, në çdo moment se sa vota kemi në çdo lloj zone. Dhe Partia Socialiste ka një ose koalicion. Jo, është e mirë, nuk është e keqe, po them, pra që nuk fitohet më me programe, fitohet me kontakte të drejtë për drejta me qytetarët. Një gjë të tillë, koalicioni bashkëfitor nuk e ka, sepse pjesë e partisë demokratike që ka hyrë në koalicion nuk di se ku i ka struktura dhe sa struktura reale efikase ka. Pra kemi dy lloj modelesh partiake dhe politike që për mendimin tim, jo për shkak të ofertës ose për faktin që janë konsumuar kryebashkiaket e Tiranës, por për mënyrën se si është organizuar kjo parti, mënyrën se si e koncepton marrjen e votës tek qytetarët, do të kemi strategji më fituese. Nëse kjo mungesa e debateve që na u bë dikur para shumë vitesh si standard dhe ne arrinim të kuptonim, por që është shumë fuqishme e kanë dhe që bëjnë ndoshta të perceptohet individi dhe pastaj të orientohet vota. Këtu tek ne mungon. Sipas kësaj mungesës së ofertës, çështja strategjie nuk di si ishte. Problemi është që ne diskutuam që në fillim të emisionit që cilat ishin projektet ose cilat ishin alternativat në zgjedhjet e kaluara, qoftë lokale, qoftë përgjithshme. Oh. Sepse në vërtet sot i kemi zgjedhje lokale këto që po vinë. Por problemi është më agresiv është partia në pushtet e cila a thua si ka zgjedhje të përgjithshme, ndërkohë që duhet të ishte pushteti lokal, pasi ne kemi dy pal zgjedhësh të pushtetit lokal ose dy pal të zgjedhësh që kemi zgjedhjet për kryetarin e bashkisë dhe zgjedhjet për këshilltarët. Dhe kjo ndoshta i zbut çik gjërat që mund të fitosh bashkin, mund të mbash këshillin bashkiak, mund të fitosh një bashki të madhe dhe mund të mbasësh 10 të tjera të vogla, por kjo e madhja mund të jetë trefishi atyre 10 të voglave. Problemi është që në Shqipëri partitë politike nuk premtojnë. Edhe ata që janë në pushtet, edhe këta pushteti qendror dhe lokal nuk premtojnë se nuk i mbajnë dot premtimet se nuk do ballafaqohen dot me qytetarët, prandaj i vijnë vërdall. Edhe kjo pjesa e mbjelljes së pemëve tani, për mua është një hipokrizi për të treguar që ku vajte 700 milion euro për rilindjen urbane, për betonizimin e qendrave të qyteteve që ishte një masakrë vërtet dhe ne kemi parë. Nuk ka nevojë Shqipëria me 290 ditë diell që të ketë vetë betonizim, po duhet të kishe sa më shumë lulishe, sa më shumë pemë, sa më shumë bar. Pse duhet ta kishim betonizuar ta xhonim 700 milion euro për rilindjen urbane? Edhe në fund fundit ato para le të vinin për kanalizime të ujrat zeza, ujrat pishme, se një shi bie dhe gjithë qytetet bllokohen. Se bie shi ujë turbullohet, se shqiptarët vazhdojnë të blejnë ujë, ndërkohë që institucionet e shtetit dhe ato të pushtetit lokal, por edhe të ministrive, ne kemi parë ka me 10-10 tendra që vjen e blejnë ujë nga 10 milion, nga 20, nga 30 milion lek ujë të pishëm për vete dhe për safin e tyre. Kjo është e turshme. Problemi tjetër është që qeveria, pushteti qendror ka ndryrë në zgjedhjet e pushtetit lokal, do të rrinte sa më larg.
Askush nga ne nuk e di kur ka zgjedhjet pushtetit lokal në Itali, në Gjermani, në Francë. Jemi shumë indiferent fare, sepse ato i bëjnë vetëm zonat rajonale, ndërsa këtu te ne ndryrin qeveria direkt, ndryrin institucione, ndryrin shteti, ndryrin parlamenti me akte ligjore. Pse duhet të më shpërblesh ti pensionistët me 50.000 lekë të tallësh? Po është e panlejueshme, është e pafalshme. Përse ti duhet të mbash administrat 220.000 veta, ndërkohë që duhet të kesh 70.000 veta, një armatë të tërë njerëzish që po varfërojnë qytetarët. Po mjafton kjo diferencë prej 130-120.000. Nxjerrin dhe ata pa punë, thua ti, po ku do shkojnë? Po 120.000 shqiptar tani me këtë do rrisësh edhe rrogën dhe në fund fundi me ato para çfarë duhet bësh? Merr bëj një investim, hap një fabrik, një uzinë, një prioritet, hap një diçka tjetër që tjetë e mirë publike, merë ndërtoj ti dhe basaj shite më dhe privatit funde. Po jo tje falë, se këtu ndodhe e kundërta, tu të ne hargjojnë milionat e shtetit, nga 100 milion, 200, 300 milion euro investime shtetërore, dhe vjen një ditë bukur, bënde rrugët, bënde urat, bënde autostrada, bënde tunele, dhe i thua, urdo pa e jap një oligarku, mere ti, thoj, shfrytëzoj ti. Po para të ju hargjuan. Po pse më ky ishte projekti që thamë ne, çfarë është kjo e famshme, po. Jo, ishte që unë nuk kam para bëjë ti, shfrytëzoj, dhe i sa të nëzirësh lekë, du ma japësh mua. Jo, ta bëjë unë, ta japë ty. Dhe këto loj premtime që me të drejtë ju ngrini shqetësimin, pse nuk diskutohen dhe pse nuk vinë edhe politikanë që të flasin të bëjnë debate televizive, nuk i bëjnë sepse ja din shumë mirë gjunahet vetës, partisë, individve. Për çfarë do flasin? Për element me rekorde kriminale? Që ke pas këshilltar me element kriminal dhe janë hequr me rekorde kriminale, kryebashkiak me rekorde kriminale që janë hequr shumë njerëz, ministra, deputet, drejtore që janë zhytur deri në fyt me skandale nga më të ndryshme deri në fyt. Dhe ne them pse s'rriten pensionet, po kaq më mjafton. Merri atë skandalin më të fundit, e lidhet më të fundit të skandalit të incineratorëve dhe do rriteshin 50% të gjithë pensionet e shqiptarëve. Kaq do duhet. Unë kam një mendim që në fushatën socialiste, ai që është kryesori në fushatë, por si thua dhe kompenson mangësitë dhe defektet që kanë kandidatët është vetë Zoti Rama, i cili ka ndjekur një strategji shumë interesante, proaktive dhe që natyrisht mund të jetë rezultative. Ndërkohë që është e kundërta, në kampin opozitar ajo që është pika e dobët janë ata që po dalin si kundërpërgjigje Zotit Rama, pra Dyshja, Berisha, Meta, duke sfumuar kandidatën, ndërkohë që duhet të ishte e kundërta nga kampi opozitar. Pse them këtë gjë? Zoti Rama së pari ka ndjekur, ka ulur pritshmëritë, ai e di që pritshmëritë janë shumë të larta për një referendum politik ndaj tij dhe ai ka ulur për pritshmëritë duke bërë një fushatë tallava, duke bërë këto për të thënë që unë nuk tallava se po e dëgjoj, referohem sa sa muzikës edhe për atë e kishin. Jo, fushatë tallava unë i referohem muzikës, i referohem stilit me pak njerëz të mbledhur, i referohem mënyrës se si ai bën ato batutat me zotin Beliaj në Fark, e të tjera e të tjera, por nuk është kjo. Pra ky, domethënë se skemi për minutash televiziv që të kapë elemente të tjera. Së dyti, ai po bën premtime elektorale që ai publiku i percepton që ai mund t'i mbajë se është kryeministër. Pra nuk është njësoj të thotë Berisha që do ul taksat, dhe pritshmëria që ai të jetë kryeministër është shumë e vogël, një shifrore, dhe të thotë kryeministrin në detyrë që unë do ul taksat apo unë do rris pensionet apo unë do rris pagat. Gjë që ai mund ta bëjë sepse është në detyrë, teorikisht. Së treti, Zoti Rama në një farë mënyre është duke krijuar një lloj paralelizmi me pjesën tjetër, duke thënë që ata është një histori e përsëritur, kanë qenë në pushtet, janë konsumuar, është një rrot mbrapa sepse nuk kanë figura të reja të leadershipit politik, ndërkohë që unë mund të rinovoj stafin dhe këta kryeta bashkie, të cilët nuk kanë performuar mirë, si rasti Lelit në Vlorë e tjerë, unë mund t'i zvendësoj në të ardhmen, unë mund t'i ndryshoj, dhe së katërtja i bën shantazh politik. Nuk është e lejushme, nuk është e moralshme, nuk është legjitime, po ai e bën. Ai thotë, nëse ju votoni kandidatin e djathtë, po, nëse votoni kandidatin e djathtë, Luciano Boçi në Elbasan, Belin Kolliçi në Tiranë, Igli Carën në Durrës, etj. Etj. Atëherë, këta mund të jenë burra të mirë, por unë nuk do jap fonde qeveritare. Se fondet si kanë dhënë projekte. Po fondet jepen grant granti pa kushtozuar më çfarë projektesh. Granti pa kushtozuar nga qeveria mbulon gati 80% të fondeve. Kush bashkim në Shqipëri arrin të marrë të përfitojë fondet të bashkimit evropian? Kush bashkim në Shqipëri ka arritur në punë partneritë private publike? Ai u përgatitur ka njerëz që bëhet dhe janë bërë akoma gati. Ai u flet njerëzve, këto ishin mesazhet e tij. Po ata kanë dëgjuar zotin Rama, ishte mesazhi drejt për drejtë. Këta mund të jenë burra të mirë, mund edhe të duan të bëjnë diçka për qytetin e tyre, por unë nuk do i mbështes. Pra unë do mbështes Sako në Durrës, unë do mbështes Llatin në Elbasan, unë do mbështes natyrisht Veliajin në Tiranë, sepse jam unë pas këtyre, unë kam fonde, unë kam mundësi, unë kam administrat, të cilën e kam çuar në 185.000 dhe mund ta çoj edhe në 200.000. Pra këto janë premtime që Zoti Rama në këto katër
të themi kolona kryesore, ka ngritur fushatën e tij, duke ulur njëkohësisht pritshmëritë, duke shfrytzuar faktin që opozita është e përçarë, dhe natyrisht duke bërë premtime elektorale, që ai të arrijë atë rezultat, që ai të theksoj që është i plebishit popullor, referendum në mbështetjen e qeverisë së tij në momentin që qeveria është në kuotat e saj më të dobta, për shkak të konsumit publik, për shkak të skandaleve dhe me përmasa ndërkombëtare, për shkak të krizës lokale e tjera me radhë. Pra ai po mundohet të bëjë më të mirë nga kjo. Dhe prandaj ata po e marrin ndez prej xhaketës Hoti Rama, tani që ndodhi ta pandesit do mbuj 3 ditë në fushat, vetëm që ai të jetë prezant për të kompensuar defektet që ka Veliaj në Tiranë, që ka kandidat Elbasanit, që ka kandidat i Durrësit, që ka kandidat i Shkodrës së kështu me radhë. Ndërkohë që është e kundërta në kampin tjetër. Ne nuk po dëgjojmë kandidatin, nuk po dëgjojmë çfarë platforme ka Kolliçi se Del Berisha, me flet. Në emër të tij apo Meta. Nuk po dëgjojmë tamam se çfarë thot Luciano Boçi apo çfarë thot Iglicara në Durrës, sepse pikërisht mbin këta dhe vazhdojnë flasin me të njëjtën retorikë që kemi 30 vjet që e dëgjojmë dhe e di përmendsh nga një fëmijë klasës parë deri te ai që është 80 vjeç. Se këta të opozitës nuk e bëjnë dot veç ta ngresin shqetësim këtë, se kanë mangësi në të bëjë të opozitë këtë që ju përmend. Po, janë reaktiv. Janë reaktiv. Pra nuk janë proaktiv. Ju juani shantazh, nuk e quaj kërcënim. Se po, edhe kërcënim është, se unë të them ty që ti po e zgjodhe këto unë, ti s'ke zhvillim dhe ti mbaron aty. Është bërë e tjera, kjo po zoti Rama po e thekson dhe po e shton një mash më tepër. Më Rama është mjeshtër në fakt për të luajtur. A ngjit është ideja, a ka impakt është ideja? Patjetër që ka, sepse ai ka një ekip të mirë psikologësh, të cilët dinë se çfarë doin qytetarët. Qytetarët duan gallat. Jepi ndonjë gotë rakë. Ka dhe sondazhe. Jepi e pesh ato te ai, thotë i ndryra Erionit thotë dhe lëri këto fjalime ta, pa hajde t'ia fusim në një qofte, në një gjë, o atë gjithë, për të ngrënë për të pirë shqiptarët me luk bosh në xhep, tak, vend, mbaron dreka e darka, pastaj rrin 4 vjet frytësyt edhe marrin rrugët e kurbetit. Por Rama ka gjetur dhe rrugën dhe metodologjinë, edhe pse e ka pas kundërshtar, unë mendoj që e ka admirues nga brenda dhe të fshet teorinë e Donald Trump. Shaj sa më shumë aty ku jemi fort. Tregohu më agresiv në fjalë, në lafologji, në batuta. Dhe Rama për këtë është mjeshtër. U a merë të gjithve me batuta, me gallat, me humor. Dhe i do zdo i merë i fut edhe pjesën e opozitës e liderve i fut në lojnë e vetë. Me të sharë, me batuta, me humor, me gallat. Dhe njerëzit thonë në fund, ore, po këta një loj që nga të gjithë. Po këj pas ka më të bukuru gallatat. Edhe kënaqë më shumë me këtë tjetërin. Këtë gjithë duhet të bëjë opozita dhe duhet dali me atë që me të drejtë ju thatë, duhet dali me projektet dhe me premtimet reale, çfarë duhet të bëjmë. Nuk e bën, po bjen në lojnë dhe në gratskën e Ramës, pikërisht me të drejtë atë i tha kolegu që do të mbuloj gjithë zullumet e pushtetit lokal me incenatorët, me skandalet, me rrugët, me tendrat, me karshillikun e tjerë. E pesë i merë da ditë e lulishtja, ishte turp e madhë. Si Bariu i thrisë si Delet, hajde ti këtu bëj një foto. Edhe si dikur të sheshë Skënderbej, aty ka qenë sa tabela dhe njeri dilte me majmuni, njeri me ariu, njeri me këtë, dërni kokën, fusi kokën, e vesh, turpë për këtë intelektual, këtë gjendje niveli intelektual i ka të dobët që të regojmë. Ne si kom të pak, nëse kemi qenë gogjatë shkolluar pavarësi se ka qenë shkollim politik dhe partijak dhe sistemit monis, po të pak të ka qenë shkolluar, është turpi madhë, si mu më të pranojnë këtë, në vend që duhet të dhe zotri qa bërë për spitalet, orë zotri qfar bërë për shkollet. Ora zotri, çfarë bëre që unë të mos ikë jashtë? Ora pse duhet ikën fëmijët tan jashtë? Ora pse duhet marrim shqiptarët rrin në shtëpi me macë dhe me qen, sepse nuk kanë nipër embesa se kanë ikur gjithë jashtë? Po pse duhet të jenë 12.000 lindje vetëm nga familjet shqiptare në Itali për vitin 2022, 12.000 fëmijë të lindur ishin vetëm shqiptar nga familjet shqiptare. Dhe ky është arsyeja që nga 67.000 lindje që kishe ti në 91-92, sot kemi zbritur në 31.000 lindje, se nuk ka më të rinë për të lindur se ka nikur vajza dhe djem. Ja, ky është problemi që ne duhet ngremi, duhet të alarmojmë dhe duhet të themi shqiptarëve. Ivan, këtë modelin e kryeministrit apo kryetarit Partisë Socialiste, Edi Rama, që thot votoni, e përmendi Solli Kalema, në fakt, mund të jetë burri mirë, mund të kandidati mirë, po s'ka fonde, s'ka para, e quajtëm shantazh, quajtëm kërcënim. Sa e ke parë që realisht mund të ngjis, mund të ketë efekt, mund të lexohet, mund të preket, mund të sjell efektet tek vota, nuk e di. Po tani kjo është një fenomen i vjetër sa tranzicioni shqiptar. Jetë një mënyrë janë sjellur dhe kundërshtarët e Ramës kur kanë qenë në pushtet. Domethënë, ne i dimë gjitha punësimet para se të mbërëshin zgjedhjet e 2013-s. Ne i dimë se si funksiononte punësimi në mandatin e fundit të zotit Berisha me zotin Meta para se të zgjedhjet Berisha në 2013. Ne e dimë se si funksiononte për ato bashkitë që nuk ishin në kontrollin e Partisë Zumartike. Pra ti thua që është normale.
Faktikisht është e njëjta gjë, pra problemi më i madh i politikës shqiptare është që ka një leadership të konsumuar dhe nuk ofron asgjë. Dhe kjo është arsyeja më e madhe që ato merren vetëm me njëri tjetrin, sepse nuk kanë të dallueshëm nga njëri tjetri. Po të marrim para ta totalisht analizojmë si çështjen e largimit të shqiptarëve. Nuk duhet bëj atë që gjithçka është e zezë në Shqipëri. Por largimi i shqiptarëve ka vazhduar në 90-ën dhe akoma sot nuk ka përfunduar. Pra, largimi shqiptarëve ka vazhduar në kohën e Berishës, kohën e Metës, kohën e Nanës, kohën e Ramës. Më thoni një rast kur ka pasur politika suksesshme që shqiptarët nuk e kanë larguar. Më thoni një rast kur ka funksionuar me vërtet meritokracia për të punësuar shqiptarët në administratë publike. Më thoni kush ka qenë parimi i ish LSI-s që punësonte militantët e saj? Kush ishin kriteret që vendosën LSI-a për punësimin e militantëve të saj? Kriteri kryesor ishte sa vota ke bërë ti për partinë. Edhe s'pyeste fare, as çfarë shkolle ke, as çfarë arsimi ke, as çfarë formimi ke, as çfarë eksperiencë ke. Këto i dim gjithë ne. Nuk është një gjë e re. Problemi këtyre zgjedhjeve është s'ka alternativë. Janë e njëjta knet pa alternativë. Shqiptarët vazhdojnë mos kenë një alternativë serioze. Dhe nëse ne duhet të jemi dëshëm, duhet ta gjejmë alternativën për tek këtyre që i kemi provuar për 32 vjet. Kjo është arsyeja që zbaron në tranzicionin shqiptar, sepse aktorët janë akoma decizivë politike në Shqipërisë. Megjithatë, unë do doja që ta mbyllja pak më me pozitivitet thënë kjo në kuadër që kemi edhe sa ditë kohë kemi kalemaj para. Më pak se i muaj. Ndoshta e shpalosim programin, ndoshta s'është kaq grisa që bëm ne sot këtu. Ja, kjo është kuadër të... Mendoj një gjë që në qoftë se ne vërtet duonim që të ndryshoj këtë tranzicionit të zgjatur, që ne mos avorin të gjithë shqiptarët, edhe me këto largimet, të cilat nuk janë pak, në 10 vjet 800.000 të larguar, dhe ka ikur pjesa më vitale, ka ikur truri dhe intelekt dhe të rinjt. Kjo është më e rënda. Sepse do i prandaj edhe në projeksionet e Bankës Botërore dhe FMN-s është që Shqipëria mbas viteve 2035 do jetë popullsia më e plagur. E kemi 15 vjet që e diskutojmë këtë dhe fillimisht flisim për trurin, ka qenë si politik. Dhe na duket si një term i ri, çfarë do të thotë kjo rrjedhje e largimit trurit? Ja që ndodhi, po nuk ndodhi vetëm largimi i trurit, ndodhi edhe fuqisë punëtore. Fuqisë, po ikën të rinj. Po nuk bën askush në këto 15 apo 17 vite që e diun që kemi trajtuar. Si mund ta largonim neve, si mund ta parandalonim ne tranzicionin? Unë mendoj që çdo qeveri në botë nuk e dorëzon kollaj pushtetin se do. 90% e popullsive në botë, e qeverive në botë ikin pas skandaleve. Pas skandaleve në të cilat ka një shtetës së drejtës i cili vendos piketat për çdo lloj abuzimi. Këtu te ne e shkapur drejtësia, nuk ka skandale, nuk dënohen, nuk hetohen, nuk gjykohen. Çfarë duhet bëjnë shqiptarët për mua? Dy rrugë janë, ose duhet vënë në votime dhe të japin një votim plebishitar për ata individ të këshillave bashkiake që mendojnë që kanë vlera dhe përfaqësojnë të mirën e këtij vendi, por unë në përgjithësi jam gjithmonë për rotacione, për ndryshime, kushdo qoftë, nuk ka të prreshëm. Ndryshe e kishim mirë qeverisjen e Verozës dhe sistemin në atë kohë. Po edhe të vish të pushtet se të ka ardhur koha pa ofertë, kthehemi ke biseda ku kemi ku ishim pak më herët. Absolutisht, absolutisht është plotësisht e vërtetë që duhesh edhe një alternativë. Do të thotë që do të vi kryetar se janë mërzitur me këtë. Jo vetëm alternativë re, po duhet edhe mentaliteti i ri. Duhet oferta që thamë, po. Unë ju falenderoj që ishit me mua sot studio. Faleminderit Alban, faleminderit Kalima, faleminderit zotë Mosat.